Një prall magjike vjen këtë të dielën në teatrin e operës dhe baletit, si e para premiere e këtij sezoni që ka sjellë në skenë vetëm rivënie. Është flauti magjik, testamenti Mozart që ndryshe nga viti 2011, kur ka prekur për herë të fundit skenën e teatrit operas dhe baletit, vjen me një drejtim tjetër orkestral dhe koncept të ri regjizorial. The first time for me being in Albania and in Tirana. Jam në Tiranë për herë të parë dhe ndihem vërtet mirë për pritjen nga artistët. Sot mund të them pa diskutim se ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyer me instrumentistët që e njihnin këtë vepër dhe me drejtuesit që janë kujdesur të sjellin një Mozart sa klasik nga ana e muzikës, aq dhe modern nga ana regjizoriale. Teatri Gjermanik nuk është një teatr komun që merret me njeriu në përditshëm, jo, merret me filozofinë e botës. Dhe unë këtë kam dashur të paraqis, këtë prall në një hapësirë skenike të madhe. Kjo shfaqje vjen edhe me më shumë element të masonerisë që ndërthurën në kozmikën e realizuar me videoprojektor. Nuk ndërtuam një skenografi e cila të ndërrohet në sy të publikut me punëtorë që hynë dalin, me drita që ulen, me perde që mbyllen e tjerë e tjerë, por shumë gjë që krijon shumë vështirësi sepse flauti magjik ka shumë tablo. Atëherë mendojmë që të fusim teknologjinë e videoprojeksionit. Flauti magjik ngjitet në skenën e teatrit të operas dhe baletit si një produksion i këtij institucioni dhe ambasadës austriake, që sjell në Tiranë edhe artisten Selena Dujar në rolin e mbretëreshës së natës.